Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Unë jam Roland Qafoku dhe ky është emisioni Dekalog. Ka një personazh në Partinë Demokratike që jo thjesht se është zgjedhur deputet dhe është në kuvend, por ka një zell që mua më ka tërhequr që ndryshe nga të tjerët, nga kolegët e tjerë, ka zell për të dalë, për të debatuar, për të mbajtur fjalime. Edhe duket që ka një vrull rinor kështu. Sigurisht që duke mbajtur detyrën e kryetarit të Forumit Rinor të Partisë Demokratike do ta kishte këtë vrull dhe këtë natyrë. Por të qenë deputet sigurisht që ka dhënë një profil më të lartë. Besar Xhaferin e kam sot në emisionin tim për të diskutuar dhe për të bërë një analizë të situatës politike. Zoti Xhaferi, faleminderit që pranuat ftesën. Shumë faleminderit për ftesën. Tani, ç'është ky entuziazëm, po them, ose zell që ti ke për të qenë protagonist, ku doje në media, në çdo emision, në çdo, po themi, dalje dhe i ke pafund, atje në parlament merr fjalën, nuk pushon. Do të them, ç'është kjo, ndryshe nga shumë Partinë Demokratike që mbaron mandati 4 vjeçar, nuk i di më semër. Dhe shumë nga Partia Socialiste. Dhe këtë duhet ta përbëj. Unë të kam thirrur për këtë se po i tregoja dhe bashkëpunëtorëve të mi këtu që kur i qëndroja afër di Arben Meçes, sepse po sulmon dhe Sali Berisha, më tha, ti duhet ikish nga dritare, duhet të fillosh punë te syri. Tani unë bëj pyetje të dura këtu, unë nuk jam me askënd. Jo, e vërtet është. Jo, e përmend të sepse të gjithë kolegët normalisht parlamenti është platforma dhe tempulli ku me vërtet fjala e tyre mund të ketë peshën më të madhe dhe është mëkat mos ta përdorësh. Unë nuk do e quaja zell, por do e quaja një dedikim 100% ndaj detyrës që më është besuar në radh parë nga anëtarët e Forumit Rinor Partisë Demokratike dhe pastaj dhe nga mbështetësit dhe votuesit e Partisë Demokratike në përgjithësi. Unë normalisht duhet i përfaqësoj. Janë shumë tema, janë pafund, nuk del asnjëherë një seancë plenare për i përfaqësuar. Me shumë dedikim. Me fjalë, nuk është punë qefi. Me qef do kisha marrë pa fund që t'ishim në ekzekutiv sot dhe të realizonim ndryshimet që kishim premtuar në programin tonë të fushatës. Pushteti është qef o qef, po edhe deputet aty qef është. Se qefi nga dëshira, pra qefi mund t'jetë dhe sinonimi fjalës dëshirë, po mund t'jetë edhe të bësh rumpall, le themi, pra të bësh qef o qef. Por dëshirë, po them, dëshirën e kam pasur patjetër më të madhe që të kishim në dorë gjëra për të bërë edhe aplikuar pikat tona të programit që prezantuam. Si ka nisur ky parlament, ti je për parë deputet dhe je nga më të rinjtë aty, por si ka nisur? Si është ai që ti kishe parashikuar, ishe përgatitur mirë për këtë? Është ai që kisha parashikuar. Po nuk është ai që më ishte thënë, pra nga kolegë të legjislaturave të kaluara. Se çfarë ti që thënë? Po më ishte thënë që do kishe një konsensus politik, do kishe një debat politik, do kishe një traditë parlamentare. Kush e kishte thënë këtë moment? Po unë di që dhe ai sa e kam ndjekur parlamentin vet, që ka pasur kur kryeministri thrilte një interpelancë, kryeministri vinte, kur kërkoi komisioni hetimor jepi, se kaq është, le të themi, pushteti i një parlamenti për të kontrolluar ekzekutivin. Po dhe çfarë doli ty? Po që normalisht asgjë s'po bëhet. Pra, u votuar programi për 5 minuta, u votuan 4 institucionet pavarura raportimi i tyre pas një debat. Seancën e kaluar u votua ligji i mbetjeve pas një debat. Pra, patjetër është një zhgënjim i madh. Po shikoj që edhe kryetari i parlamentit nuk po ushtron detyrën, po ja ushtron kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Pra, por e kisha parashikuar. Ti duke thënë që Tauland Balla po drejton parlamentin? Po, kjo është parë, dhe me gjeste. Çfarë bën Niko Peleshi? Se di, që bën? Po ju të opozitës ju jeni... Jo, nësimi, ne kemi protestuar, për çfarë do të bëj ne të opozitës? Do të shkojmë prapë tek ato skena. Ideja është që kësaj radhe opozita po mundohet të jetë sa më parlamentare dhe mendoj se po e nxjerr akoma dhe më shumë lakurisht dhe zbuluar arrogancën e të fortit. Që meqense se kemi 83 kartona, bëjmë çdo gjë. Pra, mendoj se mund të jetë një strategji e dur. Tani, pyetja më e rëndësishme ose diskutimi më i rëndësishëm për opozitën, zoti Xhaferi, është që opozita konstaton, jeni në mandatin e 4 në opozit, Partia Socialiste është në pushtet, dhe kuptojnë të gjithë që kjo nuk mjafton. Domethënë ju duhet bëni diçka që të afroni njerëzit, bëni njerëzit për vete, sepse partia nuk është vetëm 50 deputet që keni ju në parlament. Tani, ti e kupton sepse ti je një brezi tjetër. Se duhet ishin shumë më shumë parlament, po nisë. Jo, s'ke votat në parlament, merrni më shumë. S'është punë votash. Merrni më shumë ti. Është punë farse elektorale.
Po gjithsesi. Ore, Rama, okej, atëherë po them, Rama e marrin mi qenë ka vjedhur 3 mandate, 13, 23. Por Rama nuk ka vjedhur 33. Nuk ka vjedhur 33. Pse ke humbur ti në mes Tiranës? Jo 33. Sa ndej bandat, mjafton 17 mandate. po 33 nuk, ore, diferenca është 33, 50, 83. Po hiqi 17? Po tani po bëjmë matematikë thjesht për ata që na ndjekin. Tani ju thoni automatikët na i kanë vënë në kokë bandat e tjera. Nuk është automatikët, jo. Po çfarë? Është një sistem patronazhimi inxhinierik që është në gjithë Shqipërinë. Pra në 5200 qendra votimi në gjithë Shqipërinë. Ky është justifikim i madh. Jo, kjo është një skem që unë e njoh shumë mirë sepse e di Por gjithë çfarë thoni ju e njoh shumë mirë. Nuk po them e njoh shumë mirë unë se kam aplikuar ndonjëherë, e njoh shumë mirë se ç'ndodh. Pra një patronazhim inxhinierik në 5200 qendra ku synohen gjithmonë 30 votues të djathtë për t'ju marrë vota me çdo kush. Pra, në një qendër që mund të ketë 3-400 votues, me 30 merren ata. Merren me dikë që ka hall legalizimi dhe përdorin pushtetin legalizimit, merren me dikë që ka hall papunësie dhe përdorin pushtetin e punësimit, merren edhe me dikë që mund ta haj presionin dhe frikën. Kështu ka bërë Partia Demokratike kur ishte në pushtet. Nuk mendoj se i ka pasur ndonjëherë Partia Demokratike as disiplinën dhe as dëshirën për të përdorur këtë krim elektoral në këtë formë inxhinierike. Sepse kjo është diçka inxhinierike që ka nisur dhe nuk ndalohet në asnjë moment. Pra, kjo është merita e Partisë Socialiste, është shumë e talentuar për të përdorur mjete të paligjshme. Kështu që dakord, pra unë prandaj quaj farsë elektorale, nuk po fuz vetëm bandat. Bandat janë tek pjesa e presionit, por banda më e madhe është banda e pushtetit, Roland. Po mirë tani, si zgjidhet kjo tani, se ju thoni që ngrini duar për pjetë e tjetër. Atëherë, por ju jeni alternativë. Nëse është kjo, juve nuk i ngrejnë. Mbylli dyqanin thotë ai, dashej, ke dëgjuar dashej thotë, mbylli dyqanin thotë dhe ikin shtëpi. Dashej mund ta kenë mbyllur dyqanin e vet, po ne nuk jemi dorëzuar dhe ne do e vazhdojmë. Po jo, se si e thoni ju këtë të këpusin shpirtin, e thoni që kjo gjë nuk zgjidhet. Ju nuk fitoni, Rama marshon nga njëra fitore në tjetrën. Nuk e kam thënë kjo gjë nuk zgjidhet. Kam thënë kjo është simptoma dhe kjo është diagnoza. Si zgjidhet? Kjo zgjidhet duke krijuar kushtet barabarta ngar. Po kushtet nuk i krijoj unë, ju i krijoni. Ju jeni atje në parlament. Jo, kushtet nuk krijohen vetëm nga ne, patjetër duhet nisi nga ne. Po nga kush? Por krijohet nga ngritja e faktorit brendshëm dhe ardhja e faktorit ndërkombëtar. Të dyja do të vinë në një pikë kulminant që përsëri duhet bërë nga ne dhe organizuar nga ne. Me faktorin ndërkombëtar i keni cop punët ju po. Nuk i kemi ai cop. Po ma vërtetoj këtë, të them më falun nëse ti më vërtetoj. Nuk kemi ai cop. Ju s'keni marrëdhënie fare me diplomatë huaj mos zoti Xhaferi. Jo, kjo është shumë gabim. Me kë keni? Me ambasadën amerikane keni? Personalisht nesër do në Washington, do kemi takime me kongresmenë dhe senatorë dhe në ambasadën amerikane kam qenë. Me çfarë statusi shkon atje? Si deputet i Partisë Demokratike. Jo, keni ftesë. Po. Nga kush? Se ky është një lajm i rëndësishëm. Senator. Nga kush? Jo, më thoj konkretisht, mund ma tregosh ftesën se ju përfaqësoni Partinë Demokratike. Po patjetër më dhe unë do e publikoj takimin tim pasi ta bëj. Jo, ma thoj unë tani nuk të kam ftuar ty për se andej nga ana ime edhe ti. Ma trego, domethënë çfarë ka ndodhur? Juve u kanë ftuar nga kush? Nga Kongresi dhe Senati Amerikan për të bërë një sër vizitash me kongresmenë dhe senatorë ndryshëm. Jeni vetëm ju apo ka dhe deputet tjerë? Jam vetëm unë kësaj radhe, por ka qenë dhe Belin Këlliçi, kanë qenë dhe Tom Moralizoti në parë, ka qenë edhe Oert Bylykbashi në parë, pra jemi një grup politikanësh që po merremi. Takoi kongresmeni Richard Torres dhe një sër kongresmenësh të tjerë për të cilët do të diskutojmë. Ai ishi Partia Demokratike apo Republikane? Ai Richard Torres është i Partisë Demokratike, por është në krye të miqësisë Shqipëri-Amerikë në Kongresin Amerikan. Pra është në krye të grupit që ka interesin drejt. Ma këtu të shpirtin e këta. Unë prisja të takoj në një afër Trumpit. Trumpit do takosh? Jo. Po jo, lajmi më i bukur dje se e ke lexuar. Që një me mbiemrin albaneze takon Trumpi shtëpinë e bardhë. Ai ishte kryeministri i Australisë. Po shumë. Sa e bukur. Se në fillim kështu jo sa e bukur që një arbëresh në Australisë. Jo, në fillim ishte kështu prime minister albaneze dhe se kapa këtë takon Trumpi shtëpinë e bardhë, thashë Ramën e priti Trumpi. Iko mori fund kjo punë. Po ke drejtë. Shikoj pastaj Australia. Po ke drejtë se u bë një vit që i qan zemra atit, po. Se mos ju të PD-s, juve i qatë me lot juve. Po, dakor, pa i është kryeministër, gjithsesi. Po mirë, ai është kryeministër, pa i rregull, ai mandatin e 4, ore, juve e kuptoni këtë që në mandatin e 4 do mund të lajthisi çdo kush, por në mandatin e 4 në opozit është një problem thelbësor, nuk është. Problemi më thelbësor është për shoqërinë shqiptare dhe patjetër që aty nis problemi dhe aty duhet nisin edhe përgjigje dhe zgjidhje.
Tani, kam I pyetur drejt për drejt zoti Xhaferi. Ju jeni kryetari I Forumit Rinor të Partisë Demokratike. Unë kam parë aksionet tuaja politike, sidomos atë mbështetjen që I dha zoti Berisha me atë mos gaboj takimi ku keni folur ju ka qenë te ato shkallare te amfiteatrit te Universiteti I Arteve. Dhe ajo ishte një vendim që unë për veten time kam përshëndetur që në atë kohë dhe shumë aksione politike. Mirë po Partia Demokratike lëngon përveç të tjerave dhe nga një sindrom. Sa është mosha mesatare aty e grupit parlamentar Partisë Demokratike? Nuk e kam bërë si llogari. Bëj njërë. Bëj njërë se edhe ti do dalësh kështu si baby. Nuk e kam bërë si llogari, por duhet kuptojmë që Parlamenti I Shqipërisë nuk është aplikim për universitet. Është aplikim për tempull I më të lartë shoqërisë dhe duhet vinë njerëz me eksperiencë profesionale. Unë jam dakord që për emra të ndryshëm që eksperiencën profesionale e kanë shumë të dobët, se mund ta kenë nisur dhe shumë të rinj karrierën e politike dhe sot janë shumë të vjetër, për atë gjë jam kundër. Pra, patjetër që për mua, për të bërë deputet, duhet të jesh me të paktën 15 vite eksperiencë profesionale, pa të kesh diçka për të dhënë. Se bësh deputet 23, 24, 26, 27, siç po ndodh, nuk e di se ç'a do jenë këta pas deputetit, nëse ju mbaron karriera e deputetit, sepse ç'a kanë bërë në jetë. Pra, nuk më trëmb mosha mesatare, patjetër që duhet ketë një rigjinerim fytyrash, po jo mosha. Për këtë duhet jemi të qartë, është shumë përgjegjësi e lartë atje për të qenë. Megjithse, se do të nisja te fillimi për parlamentin, Shqipëria ka humbur nocionin e Republikës Parlamentare, Republika Kryeministrit. Pra, I ka ikur rëndësia deputetit, sepse për faktin që nuk voton njëri më kundra, nuk ka originalitetin e tij dhe brenda mazhorancës. Pra, në kohën e qeverisjes së Partisë Demokratike ka pasur dhe brenda Partisë Demokratike qëndrime kundra dhe kur kryeministri I Shqipërisë në atë kohë Sali Berisha ka dashur që të jenë në blok dhe në rresht. Dhe këto janë të shënjuara në historinë e parlamentarizmit. Po ashtu dhe kohën e kryeministrit Nano ka pasur po të njëjtën gjë. Që kur ka ardhur kryeministër Edi Rama, kjo gjë është zhdukur dhe është zhdukur edhe nga përplasjen debate publike, deputet me deputet, drejtues politik me drejtues politik, kandidat me kandidat. Pra, në Shqipëri, grimcat e demokracisë shoqërore janë zhdukur. Dhe unë për këtë më shqetëson më shumë që ulja e moshës së deputetëve mos do sjelli dhe kapjen e postit të deputetit, se dikush që ka një karrierë jashtë parlamentit e ka integritetin e ndërgjegjës shoqërore më të lartë se integritetin e ndërgjegjës partijake. Zoti Xhaferi, zoti Berisha e ka bërë historinë e vet në Shqipërinë politike dhe mund ta quaj, nuk e projt ta quaj që ai ka bërë epokën e vet. Ai dhe ka dominuar në këto, po themi në 30 vite, pavarësisht se tani ai është në opozitë. Ju jeni politikan I ri. A mendoni që zoti Berisha është bërë një problem për këtë status skandaloz që ka Partia Demokratike në këto moment me 4 mandate në opozitë? Ai duke qenë kryetari I kësaj partie, duke sikur e ka marrë peng partinë? Nuk e mendoj që është e tillë. Edhe ju mendoni si Tritan Shell? Jo, as nuk mendoj si Tritan Shell. Pra, unë filloj pak me një hipotezë dhe e kam menduar shumë gjatë të hipotezë. Po? Do jetë dikush ndryshe në kryet Partisë Demokratike në rrethanat e njëjta. Që kush janë rrethanat? Edi Rama nuk sillet agresiv në fushata elektorale se është Sali Berisha përballë. Do sillet agresiv dhe nëse është Besar Xhaferi përballë. Dhe nëse është Belin Kolliçi përballë, dhe nëse është X I ardhur, çfarë them, një profesionist që do vi nga Shtetet Bashkuara të Amerikës përballë. Sepse është rrethanat. Kur këto rrethana të qahen dhe të zhduken, atëherë po do shohim është statusi Sali Berishës problem apo jo. Por rrethanat sot prevalojnë për problemet e Partisë Demokratike. Jo, ka problem, falë që të ndërpres. Falë, unë po shpjegoj. Ai ka thënë që në statutin e Partisë Demokratike ai që vetë ikën në shtëpi dhe s'po ikën. Tani ti je I arsimuar. Unë kam qenë nga të parët që në një kurs mediatik të ditëve që po numëronin votat, mu bë kjo pyetje, megjithëse do doja ta kisha shmangur dhe e kam thënë dhe I qëndroi pas asaj gjës që ka thënë. Që patjetër që mandati zotit Berisha mbaron në prill të 2026-s. Dhe në prill 2026 duhet ketë zgjedhje brenda Partisë Demokratike dhe nëse zoti Berisha nuk ka ripërsëritur zgjedhjet, pra që do të thotë kauza e tij për të vërtetuar farsën elektorale duhet vazhdoj deri në atë moment dhe duhet të ripërsëriten zgjedhjet, nëse nuk e ka ripërsëritur zgjedhjet, patjetër që nuk duhet të rigaroj. Pra këtë e kam thënë.
Unë e kam thënë të gjë. Po të pyestu, më thuaj këtu se çka ka thënë. Po pra ja thash, e rithash. Zoti Berisha duhet largohet në prill të 2026 kur i mbaron mandati i tij. Nëse nuk ripërsërit zgjedhjet. Nëse nuk përsëriten zgjedhjet. Patjetër, sepse nëse mua më janë vjedhur zgjedhjet, unë kam të drejtë ta denoncoj, ta faktoj dhe ta arri atë rezultat që dua ta arri me një ripërsëritje zgjedhjesh. Nuk e frikë me këtë deklaratë që bën që mund të kesh pasoja politike brenda Partisë Demokratike? E thash edhe një herë, dikush që ka një karrierë profesionale jashtë atij parlamentit nuk ka frikë. Pastaj që dua t'ja di, patjetër duhet t'ja di, se unë jam i investuar në këtë gjë. Por ndërgjegja qytetare është më e lartë se ndërgjegja partijake. Po nëse Berisha nuk ikën edhe pas kësaj, çfarë do bësh ti në Partinë Demokratike? Do vazhdoj. Jo, sikre, ja 2026. Edhe pse ti e the këtë me shumë drejt, ai thotë jo, sikim sepse ashtu është një punë. Dhe puna është që e ka fajin e Tiranës. Unë luftë nuk bëj brenda partisë time, unë luftë bëj me kundërshtarin. Unë kam qëndrimin tim, po luftën e bëj me kundërshtarin. Ti do bësh luftë me kundërshtarin, po nëse ti nuk tregon demokraci dhe përballje brenda partisë, pastaj vazhdo merru me Edi Ramën, duke sikur me mullin të herës pastaj. Shiko, nuk është radha ime për përballje brenda partisë. Pra, ka një hierarki ajo përballje. Por nëse për gjithë hierarkia zhduket dhe duhet bie barrat e mua që besoj jam nga fundi për përballjen, nuk e trembem asnjë lloj përballje, por dhe mbi protagonizmin njerëzit nuk duhet ta marrin nga hiçi. Tani un jam i këtij mendimi që të rinjt mund të sillen ndryshime dhe për më tepër në Partinë Demokratike. Dhe unë shquaj një grup të rinj shumë interesant në Partinë Demokratike që mund të jenë ata që marrin fatet në dorë për të ardhmen e kësaj partie, siç jeni ju, zoti Kolliçi, zonja Ina Zhupa, po edhe të tjerë që mund t'i rendisim janë 5-10 qoftë deputet, por edhe mund mos jetë deputet, ose partia nuk është vetëm grupi parlamentar. Unë sapo jam bërë deputet dhe kam qenë aktiv, ke qenë më shumë se sa deputet. Jo, ke qenë më aktiv se sa vetë deputet dhe profili yt ishte mirë se sa disa deputet që nuk i njihte njëri. Tani, a keni ju një lëvizje brenda Partisë Demokratike për të menduar dhe për të patur një strategji për të ardhmen e Partisë Demokratike, ju të rinj, se me thënë drejtën, strategji edhe që të mendoj për të ardhmen e PD-s, nuk pres nga ata që janë të vjetër, po ai sa Berisha. Patjetër që ne kemi një strategji se çfarë duhet ndodhi me Partinë Demokratike dhe atë strategji e diskutojmë edhe me kryetarin e Partisë Demokratike. Po e diskutojmë me kryetarin ti pastaj kjo ka marrë fund. Çfarë diskutosh për të ardhmen? Po ne s'po bëjmë grushteti aty. Ne me kryetarin e partisë do të diskutojmë atë strategji që mendojmë. I keni thënë ju që zot Berisha ti deri në 2026 ti ju do të largoheni? Unë personalisht po. Ja ke thënë? Po. Ja ke thënë? Unë kam thënë që duhet të ripërsërisim zgjedhjet. Jo, zoti Berisha, jo kështu publik, jo. Atje në tavolinë. Çfarë ka thënë zoti Berisha? Po, besoj ngjelet konfidenciale mes meje dhe ti. Pra nuk është nevojshme dhe atë detaj ta them. Besar. Kujtë se ti po jep lajmin e vitit këtu tani. Ja, për është takim me dyert mbyllura. Don Besar Xhaferi po mban sekretin diçka që ne nuk e dim, po e di vetëm ai është konfidencial. Po është takim me dyert mbyllura. Me dyert mbyllura, vetëm ju 8-8 ti dhe me Berishën. Po shumë herë kam këto takime, ma lejon pozicione. Si kryetari i forumit. Po. Tani më trego pak për forumin. Tani sa vjeç je ti? Unë tani jam 35 vjeç. Çike mafia nga tani 35 vjeç si. Po statuti jon deri 35 vjeç, për statuti. Shumë e keni ngritur këtë. Jo, është statuti Jungë Unionit të Forumit Rinor të CDU-s. Tek kështu kanë dhe ata? Po, ndërkohë ata në Gjerman më të harrojnë në 120 vjeç valla. Po dhe ne kemi filluar trojmë. Edhe ne kemi rritur nivelin e tezës për shkak të qeverisjes së Partisë Socialiste. Ka 25 vite që statuti është i tillë, pra. Që në kohën e Sokol Oldashit, e Gert Bogdanit, e Belin Kolliçit dhe tani jam unë. Është bërë për një arsye kjo nga Jungë Unioni kur e kemi marrë që të ketë deputet Forumi Rinor dhe mos të jetë i detyruar të jetë në moshën të papjekur. Pra, nga 30 deri 35 vjeç është shanse më i lartë që Forumi Rinor të ketë disa deputet. Pra, dhe në Gjermani kanë sot 17 deputet. Sot sa keni deputet? Ne sot kemi diku tek 4. Që janë antarë të forumit. Ma këpute shpirtin. Janë deputet. Ju një? Kush tjetër? Është Klodiana Çapja, që është pjesë e forumit. Besoj se është tek 30-at. Po, tjetër? Është Klevis Balliu që sapo e ka lënë moshën, pra të forumit.
është edhe Ina Zhupa që po ashtu, pastaj është edhe Belin Këlliçi, ish forum mund të jetë gjysma e grupit parlamentar. Domethënë me çka kuptoj vetëm ti që nge i forumit rinor. Jo, më është Klodiana Çavi, është. Edhe ja dy, sa ata dy tjerë nuk. Po më dakord, ne jemi shumë krenar që gjysma e grupit parlamentar janë ish forum, në radh parë. Jo, ti ka pasur edhe në kezë Belin Këlliçi nuk e futën fare në lista Lulzim Basha. Nëse ne do kishim 83 deputeta, garantoj do kishim ne 30-40 deputet nga forumi, e kupton? Po ne nuk bëm atë që quhet deputeti që bandat duan, pra. Ne bëm deputeti që votuesit duan. Si funksionon forumi në këto momente që forumi pas normalisht çdo humbje që ndodh dhe në 2023 edhe 2025-ën duhet rivitalizohet sepse ne kemi një emigrim masiv pas rezultatit. Të rinjt humbin shpresën, largohen nga Shqipëria. Janë që kanë qenë forumit rinor dhe kanë ikur. Po, kanë ikur. Me fjalë, fillojmë, rivitalizojmë, rizëvendësojmë edhe e ringrejmë çdo herë. Është pak a shumë, pastaj një pjesë e konsiderueshme futet në parti, pra si thosh merr poste funksionale në parti, si sekretar dege apo dhe kryetar degësh apo dhe kryetar bashkia. Pra Bledion Allbati atëherë ka qenë kryetar forumi kur ka fituar Devollin si kryetar bashkie. Po ashtu dhe Fisnik Qosja është ishi i forumit, Albert Melyshi ishi i forumit. Dhe normalisht ne jemi pak si ai ekipi shpresës për kombëtaren. U21. Po, U21 jemi që çdo figurë spikatur e merr kombëtari apo e merr partia dhe duhet ta ringrejmë përsëri atë pozicion. Por është shumë aktive, shumë vitale, normalisht pjesa e kryesisë qendrore dhe qëndron e njëjtë në një mandat 4 vjeçar, kurse pjesët e strukturave të degëve rivitalizohen në një mënyrë dhe periudhë 2 vjeçare. Por ajo që jemi shumë krenar është strukturat tona nëpër universitetet, grupi rinor universitar demokrat, që jemi më të mëdhenjt, dhe po ashtu dhe me gjimnaset. Pra aty fillojmë punën për të furnizuar forumin. Nuk kam kuptuar një gjë, zoti Xhaferi, që numri 2 i Partisë Demokratike, tani ndoshta ju numri 2 quheni zoti Noka, po unë quaj zoti Bardhi, si në kryetari i partisë edhe si kryetari i grupit parlamentar me një detyrë shumë të lartë. Si strukturë partie është sekretari i përgjithshëm. Po, si strukturë partie. Për parlament, po zoti Bardhi është numri 1 në parlament. Jo, në parlament numri 1, aq më keq, që nga më rëndësi. Pra, në parlament. Që nga më rëndësi. Po parti që si ka mundësi që me ndryshime statutore zoti Bardhi bëhet nuk kryetari i partisë dhe vetëm për shkak të ndryshimeve statutore edhe kryetar grupi. Dhe rikonfirmohet tani. Shiko, rikonfirmimi tani s'ka ndodhur prej asaj, pra ka ndodhur Po e vuçi më pasaj ngelet aty i si vjen më. Unë mendoj se zoti Bardhi atë detyrë e bën dhe e bën shumë mirë. Pra, si thosh, detyrën e juristit dhe detyrën e përballjes. Bëj unë më mirë, po s'kan vota, ç'ti bëj? Nuk e di përballi, pra është përballi dhe detyrë. Ore s'kan vota, po e bëja unë më mirë se ai më. S'kan vota. Si ta bëjmë? Kështu mund ta mendoni, po normalisht po të kishin ndoshta në postën e tij, do mendoni. Ti më kupton mua ku e kam fjalën unë. Ai nuk ka vota zoti Xhaferi. Nuk ka vota se ishte në listë drejtues politik në listë mbyllur apo humbi me sukses në Fier. Humbi me sukses në Fier. U zgjodh kryetar i grupit parlamentar me ndryshime statutore. Po ju fajt gjithë. Jo, pse u ka. Ju vetë keni faj, jo, çfarë thua? Shiko, fajt ne i kemi dhe përgjegjësitë i mbajmë. Por zoti Bardhi nga gjithë drejtuesit politik që kishte Shqipëria. Se bën do tjeri si që bën ai. Jo, zoti Bardhi nga gjithë drejtuesit politik që kishte Shqipëria kishte kushtet më të tmerrshme elektorale. Për këtë gjë mund të bim dakord. Tani ti po më bën mua që unë të ndihem keq tani dhe të më vi gjuna për zotin Bardhi. Se as dëmshuria. Mund të qajm tani. As dëmshuria, po si ore kaloi tani. Kaloi zoti Bardhi gjithatë situatash, është problem shumë i madh ka. Tani nuk e kuptoni këtë zoti Xhaferi që zoti Bardhi pa votuar aty është një problem shumë i madh në PD. Se mirë Berisha kaloi 81, po shkon për 82. Domethënë se kështu e themi ne nga ana kur kalon, kur mbush moshën, quajmë edhe një vit plus. Por ai ka bërë pokën e vet. Mund të jetë gabim Berisha. Ore po, ju 2-shi, 3-shi, 4-a, 5-a, 6-a, a keni faj apo vetëm Berisha ka faj? Kemi faj patjetër. Edhe për këtë gjë në 30 prill, maj kur të jenë zgjedhjet, duhet normalisht riformatohet. Për përmirësim. Riformatimi ju thoni sekretar përgjithshëm kryetar grupi? Gjithë kupola, ma. Gjithë kupola duhet riformatohet. Do të ftoj përsëri atëre. Deri atëherë mund të ftoj disa herë, po mbaj mend këtë që ke thënë.
Po mund thash duhet, po... Unë nuk është etike profesionale ti them bashkëpunëtorëve të mi tani nga këtu. Pra thash duhet reformatohet për përmirësim. Duhet katuar kjo që thot, se kjo e kupton fjalën katuar. Po duhet prerë. Duhet katuar kjo që thot Besart Xhaferi. Në prill thot duhet ndryshojnë gjithë forumet të përmirësohen. Po të përmirësohen të ikin ata që janë. Po jo domosdoshmërisht nëse zgjen dikë më të mirë. Sepse unë ndryshim... Bëjmë mirë unë. Hajde pra. Kryetar grupi bëj unë. S'ka vota, kam një problem. Mi hajde bëj sekretari i përgjithshëm. Shumë të vogël, s'kan vota. Pasat i s'kan vota. Do të mbështesim. S'kan vota. Po s'kan vota, kam një problem shumë të vogël. Kambana nga 100 arsye 1, s'ka kamban. Ore tani, e kuptoni që ju në PD problem numër 1 keni mungesën e votës, votimin? Pra ne që bëjmë procese kemi këtë problem, Pra, pëse që s'bë hiq. Ne pëse kemi probleme. Pëse është mbirevre. Po pëse kemi probleme? Ne çdo proces zgjedhor mund të ketë mangësitë e saj, apo në 80-90% të gjës është proces zgjedhor. Sepse ju jeni alternativë, zoti Xhaferi, dhe njerëzit kanë shumë pritshmëri nga ju. Po, që mund të jetë pritshmëria 100%, po arrihet në nivel 90%, nuk po them s'ka çedime. Por nuk janë ato çedime kryefjala e procesit. Procesi, antari i Partisë Demokratike është një antar që voton. Dhe voton rregullisht në Partisë Demokratike. A lobohet? Po lobimi pjesë e garës është. Se nuk mund të quhet lobimi ndërhyrje. Sa e mbël efekti lobimi? Aty ka stërkëmshë, ka skemë, ka lobim, Roland. Nuk ka stërkëmshë, ka lobim. Unë kam qenë në shumë zgjedhje të partive të popullore europiane, pra brenda zgjedhjeve të tyre, dhe në zgjedhjet e vetë EPP-s, dhe ndonjëherë bëhen garë dhe me një kandidat. Në ato që janë partitë të qendrës djathtë, të botës më perëndimore, më demokratike, ndonjëherë zgjedhjet bëhen edhe me një kandidat. Ne nuk I kemi këto zgjedhje, kemi përplasje. Ndoshta përplasja është më e madhe se sa duhet të jetë dhe pas procesit zgjedhor partia del pakës më e zvogluar. Do doja të më thoshit diçka për përgatitjen për zgjedhjet në Bashkinë e Tiranës. Sigurisht edhe bashkitë e tjera janë shumë të rëndësishme. Gjitha janë të rëndësishme. Dhe pothuajse Shqipëria po shkon përsëri në zgjedhje, sepse 6 bashki gati 40%. Mbi 40% e popullatës përsëri do votojnë. Po, me Tiranë. Por mbetëm me flas të 6-ta janë mbi 40% e popullatës. Si e vlerësoni? Çfarë po ndodh me përgatitjet për zgjedhjet në Tiranë? Në Tiranë. Po, në Tiranë. Atëherë, të 4 partitë që kanë vendosur të mbështesin kandidatin bipartiak dhe pavarur, kanë nisur punën e tyre në bazë. Pra, për të riorganizuar strukturat, për rivitalizuar strukturat dhe për të qenë suport dhe mbështetje për shtabin e kandidatit. Po? Kandidati ka bërë shtabin e tij jo partiak, me profesionista dhe me konsulent nga shoqëria civile dhe më të spikaturit e fushës, dhe normalisht ka dalë në terren me qytetarët për takuar qytetarët, por suportin nga të gjitha partitë që e mbështesin do e ketë në çdo moment që ai do e kërkojë. Si e vlerësoni ju figurën e Florian Binajt? Do të thonë, ai do jetë kandidat I pavarur. Po. Me çfarë logo do? Ai me firmat e qytetarëve. Jo me logon e... Jo, do me asnjë logo do jetë. Do jetë me është një problem kjo, zoti? Shiko, është problem për një figurë si Florian Binaj, besoj se është problem fare sa do firmat I mbledh, pra ka një pëlqyeshmëri bipartiake. Kjo dihet. Por dhe partitë që po e mbështesin e pëlqejnë. Pra, të gjithë qytetarë janë në fund të ditës. Se sa problem do jetë, këtë do e tregoj koha, por mua po më pëlqen. Të them të vërtetën, po më pëlqen sepse sikur po thotë po më pëlqen portokallia. Jo, nuk ka lidhje me portokallin, po më pëlqen që s'ka sherr brenda partive opozitare. Pra kjo është një figurë përbashkuese. Po në 11 maj pati. Unë jo, kam qenë ai person që jam munduar ta shmang dhe në media kam thënë. Po pati fërkime mes Partisë Mundësisë dhe Shqipëria bëhet, Partisë Mundësisë, Partisë Demokratike, pra këto po them, që nuk duhet të ketë, sepse në fund ditës na bashkon qëllimi I përbashkët që është të fitojë opozita. Pastaj kush është I pari opozitës, apo pastaj se mua ky kryetari I kësaj partie opozitare s'më pëlqen. Apo pastaj jo po ne jemi të rinj, ju jeni e vjetra, apo ne jemi garancia, ju jeni eksperiment etj. Pas keni më shumë probleme se sa dia unë. Po. Jo, po shiko, këto janë probleme të partive që me të vërtet kanë demokraci brenda dhe por jo nuk kanë brendshme, kanë dalë publikisht, por paktën kësaj radhe nuk ka. Dhe kjo gjë patjetër po më pëlqen. Si do ta kthej Florian Binaj atë mbështetje si aktor humori në mbështetje politike? Po besoj se trajektoria e karrierës së Florian Binajt duke u gështetuar dhe me një aktivizëm publik
dhe qytetar, po me protestë në armëve kimike, me protestë në profesionet e lira, me protestë në kundër rritjes shkëmos se ne bëtën ja mana tani që ku ka qenë Florian Bine? E lira aty kam qenë unë. Po Florian Bine e drejtonte. Florian Bine e drejtonte, dhe naftoj tërve. Ku ka lënë gjurmë Florian Bine tani në protesta? Po çka ka tani? Do të them unë që kam qenë dhe unë në protesta kështu duket si një Po nuk ka në impakt, më zotë Xhaferi tani. Profesionet e lira i rrëzoi gjykata kushtetuese ligjin. Patjetër që u ngrit në profesionet e lira, organizuar nga Florian Bine dhe u rrëzuan. Por armët kimike pati impakt, si s'pati. Dhe e bëri Florian Bine. Ishte një nga organizatorët. Që në një organizator s'mahet më të fare se kush ka qenë organizatorë, po ishin disa pra po spontane. Po shumë bukur pra që ishin spontane dhe ky me ndërgjegje qytetare doli. Ndërkohë punonte Top Channel, ju vlerësoni faktin që doli në protestë. Po pse? Si? Jo, që mori fjalën dhe protestoi. Që mori fjalën është arritje e madhe. Po në protesta spontane patjetër është arritje e madhe, sepse është ekspozim. Ai ta marri fjalën dikur sot. Janë më të friksuar se kur. Atëherë sa kisha ardhur për atje Selise, nuk ishte ky. Atëherë s'pas pra e vërtetojmë që me vërtet që nga shtrënguar. Po që shtrënguar, kjo nuk vjen diskutim. Okej. Zot Xhaferi, patjetër që ka merita, ë? Pra ai si individ ka bërë edhe tani atë. Si aktor humori ai ishte pëlqyer nga të gjithë. Ka 3 vjet s'është më aktor humori, vetëm kundër korrupsionit dhe YouTube-i dhe Instagrami. Shumë bukur. Aty janë aty njerëz. Po shumë mirë, pra ndoshta kjo është një profil që njerëzit e kanë dashur tani si aktor. Pra kjo është pikë e fortë mendoj unë, pra humori. Jo, si do ta kthejnë në mbështetje politike. Pak s'ka qenë aktor tragjedie, pra siç janë rastet e. Okej, më thoni për Jon Velier është aktor tragjedie. Se ai s'ka lënë një film. Po, jeta e tij ishte film. Ishte. Jeni kënaqur që nga Hamburg, ë? Jo. Ke fërkuar duart. Që është Hamburg, po, patjetër. Je kënaqur? Patjetër. Je kënaqur, ë? Po. S'është shumë kështu kjo, s'është shumë njerëzore. Farm e meritonte. Tani duhet më thuash diçka për veten. Kush është Besart Xhaferi? Kush jeni ju? Çfarë do të thonë sepse pak njëhet pjesa tjetër. Mua më gëzoi fakti që ju keni një diplomim në një shkollë prestigjioze në Londër. Dhe pyetja është, bachelor aty, ëh? Po, kam bërë edhe shkollën e mesme dhe bachelor. A ke bërë edhe të mesmen? Në mesmen ku? Në Cambridge. Mbarova 8 vjeçare në Tiranë? Jo, mbarova, si thush, 11 vite edukim në Shqipëri dhe 2 vite i bëra në Britani e Madhe. Se në Angli do të bësh 2 vjet para universitetit, po. Pastaj u pranova në London School of Economics për ekonomi dhe mbarova dhe atje bachelorin dhe jam kthyer më njëherë në Shqipëri. Si mund mbarosh këtë shkollë, këtë universitet kaq të mirë dhe të kthesh? Pse u ktheve? Në cilin vit? Në 2013 jam kthyer. Kur do-ja kaloj në opozit. Po. Edhe jam shumë krenar që jam bërë antar i Partisë Demokratike në opozit. Kur edhe ndeu për parti. Po. Po pse pikërisht me Partinë Demokratike? Ka një arsye të veçantë? Bindje personale të mia, të mbështetur edhe nga bindje familjare. Po mua më pëlqen normalisht tregu i lirë, më pëlqen investimi në kapitale, pra që pastaj vetë ekonomia të prodhoj dhe jo të shtetit kontrolloj ekonominë. Më pëlqyen arritjet, patjetër kam jetuar një epokë që kam qenë adoleshent dhe kishe shpresë, pra antarësimi NATO, liberalizimi vizave, patjetër Shqipëria ka pasur probleme pafund, por shpresa ishte shumë e lartë. Sot Shqipëria mund të ketë probleme më të pakta, por shpresa është shumë e ulët dhe besoj kjo është akoma dhe më dramatike për jetën e njeriut. Por mbi të gjitha jam kthyer në Shqipëri me një premtim që isha dhënë vetes që parasetike, që mua në asnjë mënyrë nuk do më ndaj përsëgjalli me prindrit asgjë. Një amanet që gjyshi Ramet Past ma ka lënë është që mund të shkosh në emigrim, pra mund të ndahesh përsëgjalli, vetëm nëse të ndjek policia, nëse ndjek hasmi, nëse ndjek ushtria, apo nëse je në varfëri ekstreme që duhet sjellësh të mosh familje. Ta ka lënë gjyshi amanet? Nga je? Unë jam nga Skrapari, me origin. Jam patrioti. Kur më vin të ftuar nga Skrapari. Ti nga cili vend i Skraparit? Jam nga fshati Mollas, që është Çorovoda, është bërë në tokat e Mollasit, është fshati më i afërt i Çorovodës. Babajnë që e ka. Ajo pjesa e lagjes Sanseita, se jo. Po, dakor, pra, është një nga fshatrat tash, po ato fshatrat krijojnë Çorovodën, le të them. Ke babajnë andaj. Po, babajnë. Pra, babajnë e babajt. Ka jetuar atje babaj? Aty ka lindur, pastaj dhe babaj ka lëvizur herët nga Mollasi për arsim, për arsye edukimi. Ku? Në Berat?
Jo, babai është dashur që të shkoj për Skënderbegas, ka bërë një shkollë militare, ushtarake të mesme, pastaj ka dalë bursa për matematik, fakultet shkencave dhe pastaj përsëri si investime mori vetë ushtria si financier për të rikthyer investimin e arsimit. Po jo, kështu nuk ishin vetë bursa të lidhura, të ndërlidhura. Në 89 është liruar dhe është bërë mësues matematike në një gjimnaz të Beratit, dhe pastaj nga viti 93 ka filluar supermarketin e tij privat. Mama ime është dhe ajo me një origjinë të largët, është nga Skrapari, por besoj te 200 vjet qytetar Berati. Nga cili vend? Nga Cerova është me origjinë. Nga Riza Cerova? Ku një familje. Një familje? Po. Pra, unë i kam prejarit familjare, i kam pak kontroverse. Po, ti jetë të majtë. Riza Cerova është i majtë. Shiko, patjetër, Riza Cerova është i majtë, po familja ime ka prejarit dhe nga Bazermenji, pra kemi të... Pse keni lidhje me Bazermenji? Nga babaj? Nga mamaja e babajt, po. Nga mamaja e babajt. Në çfarë mbiemri? Ajo ka qenë me mbiemrin Jaklari nga Zhepa. Dhe nga Dushari, ka fisën e saj, dhe aty lidhet në Dushari me Abazar Ermeni. Po pse s'u bërë me Partinë e Ballit, po me Partinë Demokratike? Pse s'u bëra? Unë do kisha pasur patjetër dëshirë të isha bërë me Ballin Kombëtar. Me Ballin Kombëtar, ë? Po shiko, pikpamjet e mi, unë jam shumë krenar për atë prejardhjet familjes. Si që jam krenar dhe për Riza Cerova, nësi që jam krenar gjithë që gjyshi im ka qenë partizan, pra... Ka qenë gjyshi yt partizan? Po, ka qenë, pra, unë kam 2 gjyshe... Qa histori mu? Po, kam 2 gjyshe armike populli, pra nga mamaja një gjyshe është nga lekat e Borshit, që dhe ata kanë qenë krijues të Ballit Kombëtar. Por, nga familja, babai nënës time, kanë qenë familje partizanës, pra i kam të 2 ekstremet, jam shumë krenar gjyshrit dhe mi janë martuar për dashuri. Dhe gratë e tyre që ishin shpallur kulake, që në 46-ën, i kanë mbrojtur gjithë jetën, pra nuk kanë ecur në atë establishmentin asaj kohe, vetëm për të qenë nën radar, për të qenë me familjen e tyre. Por për Ballin Kombëtar, patjetër që kam një krenari për luftën e tyre mbar kombëtare, pra që pika për Bashkimin në Kosovën ka qenë pikë kulminante e tyre dhe për atë janë prishur. Por Balli Kombëtar bashkëpunoi me pushtuesit. Në sot quhet pushtues atëre, po në atë kohë qeveria shqiptare ka qenë autonome dhe qeverisë edhe Kosovën. Tani krimet e nazizmit patjetër janë të gjitha për t'u dënuar, por informacioni i asaj kohe besoj i kemi lyer duart edhe me gjatë, ka thënë mi ta të frash. Ajo luftë civile u bë pastaj. Pra, nga prishja e marrëveshjes Mukjes, që është qenë 43-shin, ajo u bë luftë civile pastaj mes partizanëve dhe ballizëve, nuk ishte më luftë ndaj okupatorit. Për fat keq. E bukur kjo, domethënë, edhe me Bazermenjin, edhe me partizan, domethënë e kuptoti, domethënë ti... Pak ne kuptoj dyja... Ti ke festuar edhe festën e peshtatorit, domethënë partizanëve, çlirimi, se ato do ta festoj patjetër se s'kishte shans. Unë mendoj që të gjithë ata që kanë luftuar në atë kohë nuk e kanë ditur intrigat e pushtetit. Jo, edhe intrigat që po ndodhin. Kanë luftuar me aq informacion sa kanë pasur dhe ushtari në fund ditës është njeriu që sakrifikon më tepër. Pastaj generalët janë ata që duhet bënin politikë. Më ka bërë shumë përshtypje zoti Xhaferi një thirrje ose një letër e hapur e kryetarit të Bashkisë së Skraparit Adriatik Mema, që u dërgonte të 4 deputetëve, pra edhe të Partisë Socialiste, edhe të Partisë Demokratike, një prej atyre jeni dhe ju, dhe doktori tjetër Ziaj. Por edhe 2 deputetëve të Partisë Socialiste, për të qenë bashkë dhe për të lobuar në mbështetje të projekteve për ndërtimin e infrastrukturës të disa rrugëve në krajinë e Skraparit. Unë se kam kuptuar asnjëherë që se si mbas 35 vjetëve, ajo shpreha e famshme ta rrethoj me tela me gjemba Skraparin, në fakt si rrethuar me tela me gjemba Skrapari sot. I vetmi se fjala rreth është që po e vetmja bashki që nuk ka dalje, domethënë xhep. Tani jeni përgjigjur pozitivisht kësaj? Shumë. Patjetër, jam përgjigjur me njëherë. Ti je duat trokitur këtu. Unë do duat troka sepse kjo nuk është politike. Nuk ka lidhje, ajo është për ata njerëz, por dhe për potencialin që ka ajo zonë. Pra, aty patjetër demografia ka rënë në nivelin më minimum historik, dhe tani mund të mendosh për çfarë duhet çojmë investimet. Por mendoj që vetëm me investime bazë, si thosh, rrugët më bazë rurale që duhen bërë. Skrapari për teleshikuesit duhet dinë ka qindra fshatra. Ka qenë gjithmonë krahin fshatrash. Qytetet janë bërë shumë vonë, por kanë qenë fshatra me shumë histori dhe me shumë nacionalizëm dhe me shumë patriotizëm dhe me një histori fetare, se ajo është kryeqendra e bektashizmit, pra patjetër kryeqendra është bërë në Tiranë,
Por dhe unë dhe ti jemi pasardhës të Dervish Iliazit, pra kemi një nyje të përbashkët, dhe ka një histori në të gjitha anët, por ka dhe një potencial të turizmit agrar, pra agroturizmit, të prodhimit agrar, të blektorisë. Ati natyror, se 24 kilometra të kanjoneve është po, përveç pra, i ka shumë i madh në Evropë. Ka dhe një kapital shumë të madh që gjithmonë bëj shaka, më duket se jemi nga 200-300.000 skrapalin gjithë Shqipërinë shpërndar. E di si thoshte Gerti Bogdani, ndjeri Gerti Bogdani? Dilni ku do. Jo, skrapalint në Shqipëri janë si shqiptarë në botë. Fiks, janë të shpërndar në gjithë Shqipërinë. Po të pakën kanë ditur Shqipëri kryesisht, e thoshte Gerti se ishte dhëndër. Jo, është e vërtet, po. Ishte dhëndër skrapar. Dhe thoshte ma është shumë e vërtet. Dhe besoj se të gjithë ky potencial njerëzor ka dëshirë të rikthehet dhe të bëjë diçka në fshatrat e tyre. Ju përgjigje Adriatik me mesazh? Shumë pozitivisht. Jo, ju përgjigje konkretisht. Po jam përgjigjur me mesazh, mund ta tregoj, po. Po, ma trego, mund ta lexosh? Do ishte bukur kjo. Patjetër. Se ajo e atiu po publike. Jo, unë ja kam përgjigj privatisht, po edhe do bëj të gjithë gjën. Do jetë shumë bukur kjo ta lexosh tani. Atëherë ja. Jo, lexoj, s'ka problem, lexoj. Atëherë jam thënë Adriatik, falenderoj. Unë do jem shumë aktiv me fondin e zhvillimit shqiptar, që minimalisht infrastruktura bazë rrugore çdo fshati në skrapar të bëhet me patjetër që të shirojmë potencialin turistik dhe ekonomik të asaj zonë mrekullueshme. Pa rrugë ngelemi në mesjet, siç ka ngelur. Më falenderon për përgjigjen, thot për të takuar, patjetër me shumë kënaqësi. Ti je deputeti që duam. Domethënë pa pyetur në kuptimin cilës parti i përket, sepse fare bën për popullin atje, dhe kjo është një turp që ka mbetur. Ti beson që do realizohen ato? E para një rruga Berat-Çorovod, që është skandal. Ajo është rrugë kombëtare që pastaj normalisht duhet dalë edhe në përmetet lidhje rreth. Po unë do jem shumë aktiv në radh parë për lidhjen e fshatrave të Beratit. Jo, po të mbaroj kjo njëri që lidhem fshatrat. Shiko, me aq rrugë sa është tani, që siç është, problemi i madh për të aksesuar fshatrat e Skraparit janë rrugët nga Çorovoda në fshat. Jo, sigurisht, po ne s'kemi rrugë në Beratin Çorovod, mo. Shiko, Berat-Çorovod ashtu siç është si rrugë, po merr 1 orë gjys. Merr 1 orë gjys. Jo, projekti që është 20 minuta. Dakor, 25 minuta. Ajo shiron shumë potencial. Por është mirë edhe për fshatrat e kam fjalën. Patjetër për atë. Por ti mund të jesh për 20 minuta në Çorovod, por mund të dë 2 orë gjys për të shkuar në fshatin tënd për shembull në të origjinës. Tani ti beson që do bëhet rruga Çorovod Gramsh, Çorovod Korç, Çorovod Përmet? Se këto janë 3 akset. Unë shpresoj. Ajo që besoj është që kilometri do shkoj shumë shtrenjtë dhe shpresoj fondi mos mbaroj pa përfunduar rruga. Pra, për këtë shpresoj. Po për këtë normalisht të 4 si deputet që jemi nga Skrapari do keni bërë një takim të 4? E pres që ta organizojë kryetari i bashkisë, të bëjmë një presion shumë të madh ndaj buxhetit dhe auditimit të fondeve të asaj rruge. Sepse e dim se si rrugët nisin dhe nuk mbarojnë kurrë, por rrugët duhet mbarojnë. Kjo është thelbësore. Se nëse buxheti është çelur dhe ka problematika që nuk mbarojnë, ne duhet të mbrojmë patjetër potencialin e asaj krajine që ajo rrugë të mbarojë. Urgjentisht dhe rrjeti i qindra fshatrave që ka Skrapari të lidhe minimalisht me rrugë 3 metër asfalt, 1 metër zhavor, 1 metër zhavor. Që të ketë ku të njerëzit dhe të ecin, po edhe të... Okej, kjo është gjë më e bukur që më the sot këtu. Zot Xhaferi, ju jeni njohës shumë i mirë i zhvillimeve ndërkombëtare, se do të flisë edhe për ato takimet dhe çfarë mund të keni bërë, por Edi Ramën ju e kritikoni, po një gjë e ka merit. Raportet me ndërkombëtarët ka shkëlqyer dhe kjo është ajo që diplomatët thonë që ka kapërcyer dhe pritshmëritë. Do thonë, ju i kundërshtoni, jeni dakord me këtë apo i kundërshtoni? Shko, unë si një njohës amator i raporteve ndërkombëtare është që lexoj raportet që vijnë nga ndërkombëtarët. Po ti je amator lere, mos vazhdo pse. Unë po të pyes si profesionist. Nuk doja asnjëherë se jap titullin profesionist vetes sepse amator jemi të gjithë në çdo disiplinë, por normalisht mundohemi të lexojmë. E thash edhe një herë që raportet ndërkombëtare i kuptoj nga raportet që vijnë nga ndërkombëtarët. Raportet, letrat. Aty shohën diplomacinë e Shqipërisë. Pra, pastaj aktrimin batutat. Dhe jo vlen, Jo, e s'vlen fare. Vlen, vlen. Nuk vlen. Vlen për Edi Ramën, jo për Shqipërinë. As i kryeministri nuk ka pasur këto raporte me autoritetet dhe personalitetet. Vlen për Edi Ramën, po jo për Shqipërinë. Pra, duhet ta ndajmë këtë gjë. Diplomacia për të ndihmuar vendin është kur përmirësohen raportet që vijnë nga ndërkombëtarët. Jo batutat me ndërkombëtarët dhe marrja e lajmit ditor.
Ne kemi vetëm përkeqësim në raporte që vijnë nga Departamenti Amerikan të Shtetit për Republikën e Shqipërisë. Kemi përkeqësim që vijnë po ashtu dhe nga raportet e vetë Bashkimit Evropian. Po s'kemi një deklaratë atyre që thotë, ky Edi Rama nuk është mirë në këtë rrugë. Raportet janë zyrtare që i bën normalisht le të themi ministritë e brendshme të atyre shteteve dhe që ju bien problemet mbi kurriz. Jo, e kanë fjalën nuk ne antarësohemi në BE. Problemi i madh thotë ai se çfarë thon raportet. Të shohim ato antarësohemi në BE. Unë uroj 1000 herë me shpirt antarësohemi në BE sepse situata në Shqipëri. Po nuk besoj sepse kam shembuj si Serbia që janë hapur gjithë kapitujt, por s'është mbyllur asnjë. Sepse hapja e kapitujt është një sukses, por mbyllja e kapitujt është 90 e suksesit, sepse duhet arritur. Që ne se kemi që është Rusia në Ballkan, Rusia në Evropë. Jo, ka autokracinë, ka shtetin autokrat, ka luftën ndaj medias së lire, shumë gjëra të tjera. Serbia është Rusia në Ballkan, Rusia e vogël në Ballkan. Që patjetër për çfarë hapën kapitujt nëse nuk plotësojnë? Dhe ne na kanë hapur kapituj që ne nuk do i plotësojmë. Sepse Evropa shko drejt decentralizimit pushtetit, ne po shkojmë drejt centralizimit pushtetit. Evropa shko drejt medjes të pavarur, ne shkojmë drejt dhënies të koncesioneve PPP-ve të gjithë strategjike për mediat kombëtare. Pra, çfarë pavarësie ka ajo? Evropa shkon drejt le të themi pushtetit vendor të marrë më shumë fuqi, ne shkojmë drejt një kryetar bashkie për gjithë Shqipërinë. E pam në verë si i shkarkoj në kryetarit e bashkisë dhe do të përjashtoj nga partia. Pra, kur të vit dita për të parë a plotësohen këto kapituj, atëherë unë mund të them që po do futemi në Bashkimin Evropian. Po nëse ne antarësohemi, çfarë do thosh pse? Edi Rama më fal? Unë fal, për çfarë do të them unë fal, pa i po bën detyrën. Po se tani që ai Bashkimi Evropian po bën detyrën. Nuk janë gjasat. Më fal stem unë për atë punë. Po janë gjasat sipas sjelljes që po bën. Që se në antarësojnë ose në garantim qafë në Bashkimin Evropian, Po shumë. Po në garantim, s'ka dashur të mirë. Për pike trafikimit kokainës botërore në garantim gjafë. Po pse Rumania, Bullgaria plotësonin kushtet? Tani e dim këtë tani. Rumania, Bullgaria i kanë plotësuar kushtet shumë se Shqipëria sot. Kushtet ekonomike jo. Ne kemi plotësuar 100 herë kushtet. Kushtet ekonomike jo, por kushtet demokratike po. Në Bullgari ju e dini besoj që në 3 vjet u bën 7 palë zgjedhje të përgjithshme. Aq kollaj bëjnë zgjedhjet atje. Dhe nuk fiton partia në pushtet. Pra, këtu duhet ta kuptojmë ne se çfarë drejtëjemi. Ne kemi Kosovën e Maqedoninë e Veriut që janë shumë herë më para se ne. Zot Xhaferi, a jeni dakord ju kur zoti Berisha e cilëson Shqipërinë i vetmi narkoshtet në Evropë? Shumë dakord jam, unë e njoh ekonominë. Ekonomia shqiptare është narkoekonomi, që pastaj prodhon narkoshtet. Po si ka mundësi që narkozimi i ekonomisë të narkoshtetin duan ta fusin be? Të shohim Roland. Po jo, po këta deklaratat e personaliteteve të Bashkimit Evropian janë deklarata, janë gjëra individuale, të shohim. Po sepse për të futur Bashkimin Evropian, ti duhet mos marrësh veto nga asnjë vend i Bashkimit Evropian. E kupton këtë besoj si procedurë. Dhe nëse vende të ndryshme të Bashkimit Evropian kanë probleme me trafikun narkotik, pastrimin e parave që është më e rëndë se trafiku narkotik. Se krimin patjetër ekziston, shtetet mundohet ta ndalojnë, por nuk arrin dot ta ndalojnë 100%. Por kur çelet dera e pastrimit të parave, që këtë e bën me firmë vetëm Edi Rama se është në krye të AZT-se, KKT-se, me firmën e tij jepen gjithë kullat. Kush ja dha lejen për kull visit pojës? Firma Edi Ramës. Ndërkohë ai njeri ishte në përgjim, në hetim nga antimafia italiane dhe nga letrat e tyre erdhi dhe u godit. Pra, kur ka pastrim paraje pastaj, bëhet shumë problem politik. Dhe këtu fillon narkoshteti. Që shumë vende serioze në Bashkimin Evropian që luftën ndaj narkotikës, besoj që siç ka qenë lufta ndaj terrorizmit në vitet 2000, sot po çelet një epokë që do jetë lufta kundër karteleve. Do ta shash Shqipërinë në anglisht kur ti je në Amerikë? Unë do them situatën se Shqipëria ku është dhe çfarë duhet bërë për ta hequr nga ky kurs. Do ta pranosh çik veten dhe gjuhën për të mos nxjerrë kaq Shqipërinë. S'është puna e nxora unë mirë apo e nxora unë keq se çfarë bëhet. Ata i kanë ato raporte. Patjetër. Problemi kryesor është i tillë që çfarë impakti mund të kenë Shtetet Bashkuara të Amerikës që ne mos të kemi fatin e Palermos, fatin e Panamas dhe fatin e Bogotas dhe Medelinit. Tirana të paktën si qytet. Kush e njeh historinë ekonomike e di që ato janë zhvilluar shumë shpejt siç po zhvillohet Tirana, po janë ekonomi të vdekura. Dhe ne po shkojmë drejt përplasjes. Ne duhet ndrojmë kursin, ta shmangim përplasjen. Dhe ajo mund të jemi në kohë akoma me shmang përplasjen. Po them për aktin ekonomik të këtij vendi. Sepse që jemi afër një flucke të tmerrshme
jemi, por ne ndërkohë kemi shkatruar ëndrrën e një brezi të ri për t'u bërë me çati mbi kokë dhe ai ka emigruar i tëri. Për këtë nuk mund të themi që s'ka ndodhur. Ju do ta ndalni por të ishit në pushtet ju të Partisë Demokratike këtë largim të shqiptarëve? Unë do bëja çdo gjë për ta ndalur dhe kam patur edhe një propozim të politikës të Hungarisë, që është një çati për çdo çift, ku ne do i jepnim 30.000 euro me interes zero çdo çifti për të plotësuar depozitën për të marrë një shtëpi dhe të merrte kredi nga niveli bankave të dyta. Dhe nëse do bëjmë me 3 fëmijë, ky 30.000 euro do falej. Pra ne do subvencionojmë si fillim vetëm interesin bankar për këtë 30.000 euro, sepse rrethi vicioz është që nuk i kursejnë dot kurrë duke qenë me qera. Dhe pastaj nëse bëjnë 3 fëmijë, që është një impakt shumë i madh demografik për Shqipërinë dhe për të ardhmen e saj, patjetër që do e falim. Ne çdo të riu që do rikthehej do kishte për 3 vjet zero tax në tatim në të ardhura dhe në tatim fitimin tek biznesi. Ne çdo kompanie që do punësonte nën 30 vjeçar derisa të mbushi 30 vjeç ai punonjës, do ja falim të gjitha detyrimet për atë punonjës ndaj shtetit, dhe çdo të riu nën 30 vjeç që do hapte një sipërmarrje për 3 vjet do kishte zero taksa derisa biznesi të ngrinte këmbët edhe pastaj të zhvilloheshe. Kaq ka për detyrë qeveria të bëjë incentiva. Unë pastaj kam dhe një ëndër time, se unë besoj të potenciali prej 300.000 shqiptarë që janë shkolluar jashtë Shqipërisë dhe punojnë sot jashtë Shqipërisë në pozicione si kontabiliste, mjeke, arkitekte etj., që të krijojmë incentiva për ata për të rikthyer këtu dhe për të punuar online me shtetet ku sot janë të punësuar, në mënyrë që Shqipërisë të jepet dhe një rritje eksporti thelbësor në shërbimet e trurit. Më vjen një mesazh pyetje për ju. Dashamir mbështetëse Partisë Demokratike do të jetë kjo, që si komunikoni ju të rinjt me zotin Berisha që është i madh në moshë? Si komunikojmë është punë moshë edhe brezi. Tani besoj se aty... Se këta në thonë, ne këta ky brezi më dhe jeni të lashtë. Imagjino çfarë mund t'i thonë Berishës të pëse. Tani pjekuri... Në anglisht duhet përdorur fjala antik. Pjekuria e të dy moshave, pra spektreve të brezave, është që të gjejmë pikën e mesme. Kjo patjetër që një merit zoti Berisha e ka për të futur në botën e çfarë mund të duan të rinjt sot, por duhet dhe merita e të rinjve për të futur në botën e çfarë mund të na japi një më me shumë eksperiencë se ne. Nëse do i themi në mënyrë zhargon popullore, besoj që të gjithë e kanë në komunikimin më të mirë me gjyshrit se me prindrit. Po e kanë sepse gjyshi... Ja më dhëmshur. Jo. Do ti ndihesh më mirë me Berishën sa me Bashën, po Basha kishte tjera halle. Dakord. Po dhe prindrit kanë shumë halle. Jo, po nuk kanë kohë. Gjyshi ti jep vetëm dashurinë, sa prindrit vendosin dhe rregulla. Ky është ndryshimi, se ti je baba vet. Ja, unë besoj se prindrit çdojnë më shumë se as rregulla dhe as kohë nuk vendosin dhe nuk japin, sepse nuk kanë më interes. Je akoma i ri në këtë drejtim, zoti Xhafera, megjithatë. Aq sa kam. Kam një pyetje të tillë, si e parashikon këtë 4 vjeçar për Partinë Demokratike? Do arrini ju që të paktën mbas 4 viteve të jeni ju alternativa e besueshme dhe t'ju mbështesi populli për të ardhur në pushtet? Sepse në këtë moment s'keni shanse fare, ju jeni në opozitë. S'kemi shanse për rrethanave, jo se jemi alternativë. Ai ka fajin e Tiranës gjithmonë, ai ishte ai. Nuk ka shpuna e ka fajin, se ne nuk kemi si ai që thoshte e ka faj Saliu, po ne themi rrethanat. Tani ju po thoni e ka fajin Rama. Rrethanat. Pra ai sistem që është instaluar, ajo e ka fajin, patjetër që ne... Si parashikoni 4 vitet në opozitë? Që ne do punojmë çdo ditë për ta shmontuar këtë sistem, për ta bërë garën më të barabartë, edhe patjetër që ne do jemi alternativa që do fitoj më herët dhe se 4 vite. Ju do fitoni mbas 4 viteve? Imagjinoni një moment zoti Xhaferi sikur fitoni duke fituar dhe 2027. Jo, fitoni Tiranën, se sa se çfarë ka përzimi është. Nuk kam nevojë ta mendoj, e besoj. Jo, e kam parasysh, e bëj këtë krahasim edhe se në Stamboll fitoi opozita, Erdoani i cilësuar autokratët e tjerë, po fitoi opozita. Imagjino sikur Partia Demokratike të fitoi Tiranën, çfarë përmbysje e madhe pushteteve ndodh. Po gjasat janë që dhe sondimet që të gjasha bashkit do t'ju humbisin përsëri me sukses. Nuk e besoj këtë gjë, megjithëse janë zgjedhjet pjesëshme normalisht janë në dizavantazh, gjithmonë opozita historikisht zgjedhjet pjesëshme. Mendoj se kësaj radhe forca e qytetarit është shumë e fortë ndaj arrogancës që është treguar pas 11 majit. Të gjithë janë trembur. Besoj dhe ti je trembur, të tërë jemi. Ti fol për veten, mos fol për mua fare.
Për arrogancën që unë këtë punë kam bërë, këtë bëj kështu do bëj. Kjo punë, kur shef situatën, nuk trembësh hiç. Jo, mua më shqetëson, do ta them se nuk është, domethënë emisioni tim nuk është profesionale, se unë duhet të bëj pyetje. Mua më shqetëson që Partia Demokratike që është alternativë është në këtë gjendje. Mua më shqetëson shumë. Dakord, por mua Sepse Konstantin e morën vesh më çfarë shqipëria. Por mua, megjithëse mund t'ju shqetësoj, më bën akoma më shumë besim që ne jemi dhe vetëm ne jemi alternativa, se përderisa shqetësoheni ju se në përgjendjen tonë tregon që ne jemi alternativa, dhe patjetër që me diskursin ton politik dhe me aksionet tona politike do ju bindim që problemi është sistemi, të cilin duhet ta çlirojmë, nuk do të ta rrëzojmë, se asnjë sistem nuk rrëzohet, sistemet çlirohen, që pastaj alternativat reale të qytetarëve të dalin krye. Si do ta çliroj, po e thash që në fillim, me ngritjen e faktorit të brendshëm dhe me ardhjen e faktorit ndërkombëtar. Për këtë po ndërkombëtar njëri keni cop, po e them edhe unë edhe një herë. Ju ti e the një herë, po unë po e them dy herë. Cop. Po s'keni, për shembull, me ambasadën amerikane, keni ndonjë kontakt? Kemi më. Kush tjetër më? Po si kush? Zoti Berisha është akoma non grata ose zoti Xhaferi? Po do ikë. Si do ikë? Po do ikë shumë vetë. Histori e mbaruare. Është histori mbaruare. Është thjesht formalitet. Puna është që po nisin non grata tjetër. Ju edhe para zgjedhjeve tha do iqet punë ditësh, më nuk do. Puna është një non grata tjetër që është në horizont. Po na jep një lajm. Ti po thua që Edirama lajmi vjen vetë. Edirama do shpallat non grata. Është në horizont tash. Është në horizont. Çfarë ëndra shikoni të Partisë Demokratike po. De facto është në horizont e de jure. Ore, kuptoni domethënë ju po shikoni ëndra tani. Edirama nuk shajm ëndra. Nuk shikoni ëndra. Ne ashtu po shihnin ëndra edhe në 9 shtator 2021 që Lulzim Basha do ishte i përzgjedhur i Amerikanëve. Ju e keni mbështetur, ju e mbajtët, po ju e mbajtët, ju e... Jo më ne rrëzuam. Por ai do që... Qa mbajtët, ne rrëzuam. 8 vjetë, ca muaj ndëndi, si... Unë personalisht, ja, nuk kam qenë në atë krah. Jo, ti ishe i vogël atë, s'kishe mosh për këtë gjë. Dhe kam qenë në aktiv, dhe në 2017... Ai do që një brez politikanësh, të djathtë dhe të majtë. Ky është problemi ti. Ai rregull, juve si tha njëri. Dhe i pyetje të fundit. Ai ke bërë ndonjëherë vrejtje direkt Sali Berishës, Flamurnokës, Gazmend Bardhet? Po, më patjetër. I ke bërë vrejtje? Patjetër. Kanë marrë parasysh apo fol ti se? Po ti marrin sa dush parasysh, unë kam qëndrimin tim. Pastaj i marr unë parasysh, nëse si kam marrë parasysh. Se mu duk si ajo e Leskajt, e buja Leskajt. Po më Roland. Po them diçka. Pastaj marr unë parasysh nëse ata se marrin parasysh. Kur ka dialog dhe komunikim të sinqert mes dy palëve, merren parasysh. Besart, mua më pëlqyen disa gjëra nga kjo intervistë, po sidomos ato premtimet e tua për vitin 2026. Si premtim? Dhe sa do premtimet e mia. Sa do doja që ti ishe me të vërtet zbatuesi atyre, po themi ideve, nuk e di si mund të japë fjalë premtim. Ndoshta premtim nuk shkon, po këtë drejt, që ti të ndryshosh aq gjëra që ka nevojë Partia Demokratike, sepse ju të rinjt po bën ndryshim. Besart, nuk mund ta bëj tritasheu ndryshimin në PD. Po e bëre ti, se bëre ti iku mori fund. Për gjithë figurat që kanë shumë vite kontribut, duhet të ketë shumë respekt. Jo, kjo që thashëm për tritasheu nuk do të thotë që s'kam respekt, sepse unë e vlerësoj dhe futem te ata. Po them edhe për Berishën por e kanë bërë epokën e tyre, mund të themi tani. E vërtet është me vërtet dhe normalisht ju takon të rinjve për të patur këllqet dhe forcën dhe durimin dhe të gjitha. Jenë provë të fortë. Gjithë brezim. Gjithë brezujt, po jo jeni një brez në Partinë Demokratike jeni në provë. Se nëse mungojnë këllqet, nuk është fajt vjetërve. Pas kam punë me ty do të ftoj disa herë unë ty se i the, do t'i mbash, do ta realizosh e tjera. Megjithatë unë nuk kishte një intervistë e zakonshme me një politikan që thot ato gjëra në parlament, i thot në një formë tjetër në studio. Po dhe studio juaj nuk është e zakonshme. Të falenderoj shumë. Dhe të falenderoj për intervistën, veçanërisht për bashkëpunimin për infrastrukturën skrapare. E them këtë sepse jo thjesht për çdo skrapali, po sidomos çdo njeri që e njeh atë problem, mund mos jetë fare nga skrapari, duhet i bjerë tavolinës me grush fort që qeveritë e kanë lënë kështu, jo qeveria, po qeveritë e kanë lënë kështu, se nuk e ka fajin vetëm me Dirama për të qenë të real. To 13 vjet e ka ai. Të falenderoj shumë. Faleminderit shumë. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni për sot nga unë Lançafoku, mirupafshim. Për herë të parë në Shqipëri dhe Evropë, përmes aplikacionit të reja, zhvilluar nga Akinvest, mund të dërgoni para me MoneyGram në të gjithë botën, direkt në telefoni juaj.
Dhe kjo do të kushtoj sa gjysmën e komisionit që do të paguanit nëse ju do të shkonit në çdo sportel. Mjafton të shkarkoni aplikacionin e reja për Android dhe iPhone, të regjistrojeni si klient dhe me njerë do të dërgoni para në të gjithë botën, me MoneyGram vetëm me gjysmën e komisionit. Bëj zgjedhjen e zgjuar, dërgo para me MoneyGram në aplikacionin e reja.